Një tjetër kartel droge i drejtuar nga shqiptarët është goditur nga karabinierët në Itali. Mediat italiane shkruajnë se në Torino janë lëshuar 11 urdhër arresti për trafikant shqiptar, italian dhe polak të akuzuar për posedim dhe trafik ndërkombëtar të drogës. Sipas karabinierëve italian, ky rrjet ishte në hetim për afro 5 vitesh dhe kryenin trafik të kokainës nga vendet e Amerikës Latine, kryesisht Ekuadorit dhe vendet e Ballkanit, e nga aty më pas kokaina shpërndaj në vende të ndryshme të Evropës, përfshirë dhe Italinë. Gjatë operacionit janë sekuestruar 80 kg kokainë që ka vlerën 4.5 milion euro. Gjatë ndërhyrjes së fundit, karabinierët kanë ndaluar disa makina që po kryenin transportin. Siç duket dhe në pamje, trafikantët kishin ndërhyrë në strukturën e mjeteve për të fshehur kokainën e cila kishte si destinacion Italinë Veriore, Slovenin, Hollandën, Zvicrën dhe Gjermanin. Hetimi ka zbuluar se personazhi kyç që lidhte prodhuesit e kokainës në Ekuador me organizatat mafioze në Evropë, ishte shqiptari Ergys Dashi, i cili u vra me 22 janar në një restorant në Ekuador për prishjen e pazareve të drogës. Dashi, me origjinë nga Durrësi, por rezident në Tiranë, kishte disa vite që ushtronte aktivitetin e tij në Ekuador. Ai kërkoi nga drejtësia shqiptare dhe ajo italiane si njeriu i besuar i dy trafikantëve të njohur të narkotikës, por me 22 janar ai u ekzekutua në mes të një restoranti duke u qulluar me 28 plumba.